si duhet sillemi thot me një burrë I cili për gjithçka ja lën gjithmonë fajin gruas. Thjesht në raste të tilla dhe në situata të tilla lëret ta shprehi atë gjën, pastaj mundohu pra atë momentin dhe pastaj më u munduar në një arsye tim sa më të logjikshëm, sa më korrekt që faji në këtë rast nuk ishte imi, por situata është e tillë dhe duhet bëjmë ndryshim.